Shikoni me vëmendje. E di, e kom pa unë. Zwei Stunden plus. Po. Apo edhe dikun eine Stunde minus. Ah ja, ich weiß. Plus. Verstanden. E di, e kom pa unë. Zwei Stunden plus. Po. Apo edhe dikun eine Stunde minus. Ah ja, ich weiß. Plus. Verstanden. E di, e kom pa unë. Zwei Stunden plus. Po. Apo edhe dikun eine Stunde minus. Ah ja, ich weiß. Si duket, brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova janë 2 ora, ku këta mujnë mi pa. Njëra tregon 1 orë më shumë dhe tjetra 2 orë më shumë, jo, 2 orë më pak. Dëgjone vetë, njëra ishte me minus, tjetra me plus. Me pas produksion qysh duhet, si që tash edhe në videon e kalume, i kish nal, po s'ka as produksion që i këshyr mo banor që janë ka bojnë. S'ka mo kur gjë heq, dhe më thonë, banorët aty, veç hajt ta shtymë edhe naj ditë.